në arsimimin dhe për kërkimin shketsor. Duhet të flasim më shumë për ekonomin e dijes. Pra, këto janë tema reale që ushen familjen e gjdo shqiptari. Okej, okay, Zotë Bushati, më kujtuat një shpreje që e thosht e dikur kërë ministri Rama. Ne kemi nevoj për Europën, a sa Europa ka nevoj për ne. Kush ka nevoj më shumë për kë? Pra, kemi qëfar i ofrojmë ne Europës për që muemi bëhes? Kërë Se duke të është... cikur... Um, Kjo është egzaksisht edhe shqecimi im Balkani që... Balkani përrendimor është plakur i ka dalë mjekra duke pritur uh, të antarsohet në bashkimin e Europiane, thad dhe vetë, shpopullim, krau punëtorë që po largohet, ne po kërkojmë pëstisim tani, Pra, i duemi në Europës? Spari nevojitet një, një qasja strategjik e Europës duhet përkthehet në një vizion politik, të cilën unë ende nuk e shonë nga bashkimi e Europian. Bashkimi e Europian ende uh, po përbalet me le të themi pasojat e zgjerimit të para 2 dekadave. Dhe nuk ka një rishyrtim, apo një examinim të asaj se qëfar shkoj mirë dhe asaj se qëfar shkoj keq. Në mënyrë që të të qasët, Balkanit për me një veprim politik, me një afat kohor dhe me një paket financiare. Janë tre element shumë të rëndësishmë që bashkimi Europian duhet i ketë kur dëgjoj presidentin e Komisionit Europian që thot që ju e një Europian, realisht shqetsohen. Pse? Sepse që ne e Europian e dim nga geografia. I përkasim të i kontinenti, i jemi një civilizim uh, i, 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 i vjetër, dhe uh, që, që perspektiva jonë është bashkimi Europian, është sankcionuar për hertë parë, në samitin e Selanikut në mënyrë shumë qartë. Ndoshta edhe para Selanikut në samitin e Fierës në të gjashtës po doni, po në samitin e Selanikut në mënyrë shumë qartë. 20 vite, 2 kada mas samitit Selanikut, me gjithë respektin për presidentin e Komisionit Europian, nuk mund t i thuash qytetarve të vëndeve të rajonit që jeni Europian. Po ne jemi Europian, po ne duham jemi pjesë e bashkimit Europian. Kjo është së dyti, ne na mungon erla pronësia në këtë proces. Pra ne edhe kur i bëjmë reformat, i bëjmë reformat se themi se ne i kërkojnë tjeret. Filim ish kemi pas thënë, ne qeverisim bota në ndimon, po s'dinim në gjësë, sepse ishte direkt pas komunizmit. Pam që në ca vënde kështë e filuar të, të rria shok, tham hajtë e zbatojmë të rrinë shok dhe qekun e bardhë. Më pas tham që reformat janë standart, për këthejmë legislacionin e një vëndit sektura për një vëndit tjetër, pa marrë në konsiderat nevojat që ka shëqëria shqiptare. Sot, kur shef e ekonomin shqiptare, ku është e fokusuar ekonomia shqiptare? është e fokusuar në dërtim të ri, është e fokusuar në turizm dhe mbujtësi. Janë këto tre sektorë që ne mund të bëjmë kapërcim dhe ne mund të zvoglëm hendekun zhvillimor me snesh dhe bashkimit e Europian? Ju a them me bindjet plot, jo. Janë këto tre sektorë ku ne mund të kemi një avantaj krasuës në raport me fshinje tanë? Ju a them me bindjet plot, jo janë numrat e turistve një kur apo një ilaq për të shëruar mëndjet tona, ju a the me bindjet të për... jo. Se po të ishin, nuk do të kishte ikje nga vëndi. Po të kishte ka shumë akumulim financiar, qofte dhe nga turizmi, qofte dhe nga 9 milionë që, që vjen, vjen Shqipëria, apo 90 milionë shpresoj shumë që të vi, si kur të vi, e rëndzishme në fund të ditës është sa para mblidhen me këtë gjë? Sa shtohet torta jone për bashkët në bugjet në, në e shtetit? Sa vënde pune më shumë hapen? Sa më shumë janë të interesuar shqiptarët që të rinë vëndin e tyre? Dhe ju thatë, dhe ju më bëtë pytjen që askush s'po e bënë. Qëfar do t'i ofrojmë ne e bashkimit e Me bindit plot ju themë, nuk është fondacion bë Për te regullave, vlerave që, që përqonë, naturisht ka dhe shumë interesa brënda. Naturisht që Se cili vënd që hynë, duhet që të përcaktoj, cili është interesi im nga pikpamja ekonomike. Qfar industri unë duhet zhvilloj? Do zhvillojmë në ekonomin dëtare? Sepse kemi 400 km vibrek dëtare. Flet njeri në Shqipëri për ekonomin dëtare? Nesër, në, në qëse do t'jemi në Bohemin, me Zdë, me Italin, me Grishin, me Portugalin, me Spanjen, me Kroacin, shpresoj me Malnezi, me Slovenin që ka një cop. Okay. Si do ta zhvillojmë? Kemi, jemi të bekuar nga Zoti, nga geografia, jemi të bekuar. Qërë thoshtë të qërqili? Thoshtë të unë gjithmonë orientohem nga deti në politikë. Ne pse orientohemi nga Balkani dhe nuk orientohemi nga deti? Pse nuk orientohemi ne nga Balkani dhe nuk nga deti dhe orientohemi nga Balkani? Cili është interesi i, i, i qytetarve? Okay. Cili është interesi zoti, i qytetarve? Ku shkojnë qytetarët shqiptarë? Me kështë këmbenë më shumë qytetarët Me shqiptarë? Europë. Në Europën. Pa. Atere, pëse duhet diskutoj, pëse duhet diskutoj, duhet da diskutojmë këtë gjënë ne, se nga i kemi në orientimin, nga i kemi në miqët. Kjo nuk do të të që... Dhe partnerët, që të ndalin i dhe atje, po. Pra, kjo është një qështi për mua të rëndësishme. E. Është qartësia, parashikushmëria, në qofë si ju keni një biznes caktuar, një industri caktuar, është momenti, bilës si jemi vonë, që mm -hmm. ne duhet ja bëjmë të qartë kësa industrie që në 5 vitet e ardhshme për shkak të këti procesi, në rrasë se bën një, dy, tre investime, ti do të përfitosh kaqë para, do të hapen kaqë vënde pune. A, dhe këtë në nuk e bëjmë, thonë një. Asë këtë në nuk okay, e bëjmë. Tani, di, bushatin, të rëmurësit... Pra që si... unë që sem më një si për duhet ta di se ku do të duhet i hedhë këto para, këtë dhe para ku do ta amarë riskun.